Koalicioni që ju përfaqësoni është një koalicion që do thjesht votat e të majtës, e të djathtës, është një bëhet më ndot një ndarje të tillë në Shqipëri, pra që nëse votojmë Partinë Socialiste, jemi duke votuar të majtën, nëse votojmë të koalicion është pak e ndërlikuar. Në gjykimin tim thoja që debati ideologjik nuk është për të ushtruar sot në Shqipëri. Pasi nëse do pretendoje që Partia Socialiste parti e majt, nuk do kishte bërë këto politika qoftë sociale, qoftë ekonomike, qoftë institucionale, nuk do kishte fuqizuar një grup të ngusht njerëzish me kontrata miliardëshe, me tendera publik, me para publike. Nuk do kishte deleguar të gjithë përgjegjësitë e saj kushtetuese për t'i ofruar shërbime themelore qytetarëve si arsimi, shëndetësia, tek privati. Do kishte bërë një shpërndarje më të mirë të të vlerave të krijuara, të të mirave të krijuara nga ekonomia. Pra do kishte rritur pensionet, do kishte rritur rrogat, që janë politika tipike. I ka premtuar në fakt në këto zgjedhje. Po i ka premtuar, po jemi pas 10 vjetësh. Çfarë mund të themi për një forcë që 10 vjet nuk i ka bërë këtë politika? Ka dështuar të bëjë këtë politika. Ka bërë të kundërtën, ka bërë koncentrimin e do thoja vlerës së krijuar në një grup shumë të ngushtë njerëzish, që është, do thoja, as pak vetëm e majt nuk është.